Jetmir Podgorica, organizator kryesor i këtij eventi për 500 vit me radhë. I kënaqur në krahasim me vitet e mëparshme? Po atë jam që jam i kënaqur sepse ka arritur të numrit e ekipeve, të shteteve pjesëmarrëse, po edhe të cilësisë së lojës. Kjo gjani na bën me mungzu më shumë dhe shpresojm që edhe në të ardhme ta kena me këto ritme, me ritme shumë të larta. Cilësia sportive sipas jush i edicioni? Shumë e lartë. Mund të ndër cilësitë më të larta që mund të ketë futbolli në Shqipëri, eventet në Shqipëri. Kjo vjen edhe nga shtria gjeografike që kanë ekipet që na bën të mujtën që me pa futboll edhe më të bukur të moshat. Më sa keni pasë kontakt me ekipet pjesëmarrëse? Janë të kënaqur për pjesëmarrjen? Janë më tepër se shumë të kënaqshëm. Janë njerëz zakonisht të kënaqshëm nga pjesëmarrja, nga kushtet që ka ofruar qyteti i shkollës, nga mikpritja, nga terreni sportiv, nga lojtë e bukura dhe nga fair play që kanë bizotuar në çdo ndeshje. Në vazhdimsi, cilat janë disa nga objektivat apo Në vazhdimsi ne kemi në 28-29 nanor kemi edicionin e 5 të Kupës Autoktonos, që marrin pjesë të gjitha trojet shqiptare në këtë edicion dhe besoj që do dalin aty diçka shumë e bukur. Tashmë Shkodra Sport Event po vazhdon të jetë primare në këto aktivitete. Ne mundona me ba më të mirën tonë dhe në bashkëpunim me shoqatën rajonale me zotin Lazar Matia, besoj që do të arrijmë me ba eventet gjithmonë në një nivel të ulët. Sukses. Faleminderit.